Mjeshtria poetike Sokol Oldashit ka në strukturën e saj një varg të shliruar tonik, ametrik dhe arimik, por me intonacion muzikor. Vargu në poezi mund të jetë i rregullt, i shliruar, i lirë, por muzikaliteti nuk duhet të mungojë, dhe Sokol Oldashi këtë dhun t'i e ka ruajtur. Me këto fjalë mbyllet parathënia e shkruar nga shkrimtari i madh Dritor Agolli në librin e prezantuar Mbrëmjen e të mërkurës nga të afërmit e Sokol Oldashit. Një vëllim me poezi të pabotura të Oldashit, të cilet familja vendosi t'i publikojë në ditën e lindjes së tij në një libër me titullin Unë dhe Unë. Në një sallë të mbushur me familjar, miq, koleg, politikan, gazetare shumë të ftuar, janë recituar nga aktorët e njohur të skenës shqiptare disa nga poezitë e Sokol Oldashit. Si ngrisje të kujtesës për gjërat do të thejë paturush. Kjo ditë do t'jetë mahtarisht e ftohtë. Dhe t'jetë bregu, dhe bregu e deti, dhe deti e zoqë, dhe zoqë dhe lule, dhe lule dhe koha e toka, kemi në voqë, kemi në voqë. Më herët, me rastin e 42 vjetorit të lindjes së ish deputetit Sokol Oldashi, është zhvilluar në Durrës ceremonia e dorëzimit të titullit qytetar nderi pas vdekjes. Një muaj më parë, Këshilli Bashkiak i qytetit votoi unanimisht dhënien e këtij titulli që u dorëzua djalit të tij nga kryetari i Këshillit Bashkiak. Falenderoj Këshillin Bashkiak Durrësit dhe shoqatën Durrësi për nderimin që i bën babait tim, pikërisht në ditën e lindjes së tij. Ashtu si dhe në ceremoninë e zhvilluar me rastin e një vjetorit të ndarjes nga jeta, ra në sy mungesa e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe ish kreut Sali Berisha.